Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi së bashku edhe në një intervistë të radhës në servisin e dytë publik në TV2. Këtë të ditë do të bisedojmë për epidemin e frutit në vend dhe për gjitha dilemat që kanë dalë me vaksinimin e popullatës me marrë pa vaksinat. Në fokus të bisedës do të jetë edhe cilësia e vaksinave, skadimi i afatit të tyre, fushatën për dhe antivaksinim dhe shumë të tjera. I ftuar jon nosh zëvendës ministrin e shëndetësisë Asi Musa. Mirë se takohemi, doktor. Mirë se u gjetë. Çfarë shkoi keq me vaksinimin e popullatës kundër frutit? Mendoj që nuk duhet të shprehemi çfarë shkoi keq me vaksinimin e popullatës, se vaksinimi si proces, më thonë, si procedurë në vendngjarje nuk ka pasur kur farë komplikimesh. Po, ndoshta duhet të diskutojmë për mosqartësit në opinion në lidhje me disa probleme teknike që dolën në lidhje me gjoja afatin e skaduar të vaksinëve. Sinqerisht, a dështuan autoritetet shëndetësore me fushatën për vaksinim kundër morbileve? Po, mendoj që në fakt është krijuar një tani mbase edhe ne kemi bërë një dyshim ose nuk kemi bërë sqarim si duhet, por duhet pranuar që edhe portalet të ndryshme ose nuk kanë dashur të sqarojnë gjërat të cilat është dashur të sqarojnë ose i kanë bërë me qëllim dhe kështu duket sikur ka ndonjë diçka, sikur gjëja nuk shkon në rregull me vaksinat, në fakt janë çështje teknike, jo funksionale. Nuk e morën vesh, zotri Musa, a kemi ose vaksinat të skaduara dhe nëse po, a janë zgjësuar ato? Do të jem shumë i qartë dhe konkret, që mos që të sqarohem edhe me qytetarët. Pra, thjesht nuk ka vakcina me afat të skaduar. Çështja qëndron. Të gjithë ne kemi blerë ndonjëherë barna. Dhe në kutinë e barnave, përpos tabletave, kapsullave që janë brenda, ka edhe letër përcjellëse, e cila sqaron mënyrën se si duhet pirë, kur do ta pim, çfarë do të kujdesemi ato. Por po ashtu në kuti, në atë letër shkruan edhe data, afati i zgjatjes ose i përdorimit të barit. Po ashtu edhe në vetë kutinë e ilaçit jashtë ka të shtypur kohëzgjatjen e ilaçit. Por po ashtu në vendin tonë, meqenëse shumë barna importohen nga jashtë, në vendin tonë barra që vinë nga jashtë u ngjisin edhe një deklarat të shkruar në formë më të thjeshtuar për përmbajtjen dhe mënyrën e përdorimit të ilaçit, ku shkruhet po ashtu edhe afati i skadimit të ilaçit. Fatkeqësisht, pra, kjo deklarat që është ngjitur vaksinave të cilat janë me afat të rregullt, edhe në letrën shoqëruese brenda, edhe në pakon originale, kjo deklarat që është ngjitur nga distributori i barnave, këtu që ndronë gabimi, pra, distributori i barnave ka ngjitur deklarat me afat të skaduar, që gjoja janë me afat të skaduar. Da. A nuk është pak naive që në kohën kur bëhet thirrja për vaksinim, sa më të madh të popullatës të ndodhin gabime teknike me deklaratat e vaksinave? Është fakt që tani është krijuar në opinion një amulli, por e vërteta është kjo. Kjo u vërtetua edhe me komisionin që erdhi në vendin tonë nga ata të cilët janë prodhues të vaksinës, pra domethënë nga kompania GlaxoSmith me njerëz të saj, të cilët erdhën dhe në vend ngjarje e vërtetuan atë që ne themi që vaksinat janë të rregullta dhe me afat të rregullt, por që gabimi qëndron në deklaratat e vaksinave. Jo të gjitha, pra duhet me thënë, jo të gjitha nga mira vakcina që janë, dhe në vetëm në 623 kuti kemi është gjendur në kuadrë të Republikës, është gjendur një deklarat të tilë me afat të gabuar të ngjitur. A jeni të vedishtëm se fushata për antivaksinim është më e fuqishme se sa fushata e Ministrisë së Shëndetësisë për imunizim pikërisht për këto lëshime dhe informacione gjysmake që po i jepni opinionit? Jo, puna është që janë shumë portale dhe ka një ministri, dhe sa herë që shkruen portalet e ndryshme duhet me dalë me dhënë të njëjtën deklaratë. Është shumë e thjeshtë puna, edhe një herë. Vakcinat janë të rregullta dhe me kohë të rregullt të veprimit.
edhe në kutinë originale, edhe në letrën shoqëruese të kutisë, është çdo gjë në rregull dhe vaksinat janë të rregullta. Gabimi qëndron në deklaratën që kanë gjetur distributori kur kanë ardhur ilaçet vaksinat këtu te na. Tonë, është shumë e thjeshtë, më duhet që jemi të qartë këtu. A është e garantuar cilësia e vaksinave? Po, pra, vaksinat janë nga një kompani e njohur në botë, GlaxoSmith, dhe ata erdhën këtu dhe e dëshmojnë gjë të tillë këtu. Nuk ka kurfar ndryshimin mes vaksinave që përdorim ne dhe ato që jepen fjala vjen në Austri ose në Hungari, Rumani, ku do më. I plotëson ato dikushtat që ishin në të jetë. Po nuk diskutohet, po të kam me certifikata të rregullta. Nuk diskutohet ajo punë fare. Edhe një gabimi është njerëzor te kompania që bën distribuimin në nivel të Republikës me deklaratën që kanë gjit ajo te kutia është gabimi. Përse nuk e përgënjeshtruat lajmin në përjetët sociale dhe në disa medjet e shkruara se një pjesë e vaksinave të skaduara po transferon në deponin Drisla për të asgjësuar? A është e vërtet kjo gjë? Jo, është klauzul ligjore që aty ku vërehet pa rregullshmëri, më thënë, si fjala konkretisht tani ato 623 kutia të vaksinave me deklarat të gabuar, tani aty ku vërehen gjërat e tilla pa rregullshmëri, është rregull që ato ilaçe tërhiqen nga përdorimi. Po kjo është rregull, po nuk tërhiqen pra se vaksinat janë të rregull, janë në rregull për nga efekti. Do thotë për shkak të dilema. Jo dilema. Edhe gabime teknike. Po, për shkak të gabimit teknik, domethënë është rregull. Nëse me diçka nuk është në rregull me banat, ata hiqen nga ajo pjesë, ato banat që konstatojnë gjë të tillë hiqen nga qarkullimi. Në fakt, në këtë rast nuk tërhiqen nga ajo se nuk janë në rregull vaksinat si vaksina si. Para disa ditë Prokuroria Republike hapi edhe themi hetime procedurë parahetimore në lidhje me këto vaksina. Si komenton ju këtë? Po, neve bile, ju jeni dëshmitarë, vetë në ministria, konkretisht ministri, bëjë thirje prokurisë publike që të sqarojnë gjërat dhe të ngrenë procedurë që të shihet ku kush dhe cili duhet mbajë përgjegjësi për këtë gabim i cili ka marrë të tilla për masa. Në fakt, fatkeqësisht që nuk duhet të merren për masa të tilla në opinion. Makedonia Lek vazhdon të jetë mbyllur për mediat, nuk lejon të inqizon vaksinat e dyshimta. A i keni pyetur deri tani përfaqësuesit e kësaj kompanie farmaceutike pse veprojnë në këtë mënyrë? Jo, prandaj ne e hedhim tani çështjen në organet përkatëse të cilët duhet ta sqarojnë, ta çojnë punën deri në fund kush dhe si duhet përgjigjet. Ja kemi lënë organeve të dyqësorit, ato ta ndjekin këtë punë, ne nuk ka çka të bëjmë dialog ballafaqim me kompaninë e cila ka bërë atë gjë. Ju çfarë mendim keni, a duan mediat të inqizojnë vaksinat për të pastruar dilemat në opinion? Po ja, mendimi im është që secili për punën e vet duhet të përgjigjet. Qoftë para organeve, qoftë para opinionit. Se është interes të opinionit. Po pra. A keni informacione sa fëmijë të cilët janë vaksinuar me MRP-n kanë pasur komplikime shëndetësore ose të themi jo të zakonshme? Absolutisht nuk ka. Ajo që thash që parë, pra nuk ka, jo. Nuk bëhet fjalë për edhe një herë. Përsëris, pra, nuk mund të ketë komplikime sepse vaksinat janë të rregullta, si gjithë tjerat, dhe s'ka asnjë komplikim jashtë normave ato. Jashtë atyre që pritet, domethënë. Përse nuk e përforconi monitorimin e procesit të vaksinave kundër morbile në përpunktet? Nuk duhet përforcuar kontrolla e vaksinimit. Vaksinimi si proces dihet si bëhet, ku bëhet, kur bëhet dhe s'ka aty të përforcohet ose të liberalizohet. Kur do të sankcionon ata të cilat të bën gabime teknike? Kjo varet prej organeve gjyqësore, për prokurisë. Ne i kemi bërë thirrje prokurorisë që të ngrihet procedurë mbi çështën në fjalë për cilën flasim këtu. Deri në sa ka arritur numri të prekurve nga fruthi? Deri në këtë moment numri i përgjithshëm është diku 120 veta. Sa është mesatarja që në ditë shtohen? Mesatarja 5-6 pacientë në ditë zbulohen, aktualisht pra janë diku nga 20 në klinikën infektive të shtruar. Numri i përgjithshëm i fëmijëve të pavaksinuar parashkollorë është 11.000 dhe diku nga 3.000 është aty shkollor, 15.000 numri i përgjithshëm pra i të pavaksinuarve. Zotëri Musa, a duhet të mbajë dikush përgjegjësi për skandalin e vaksinave? Patjetër. Patjetër. Ai që ka gabuar. Duhet të japë përgjegjësi. A ka pas gabime të tjera në të kaluar në kështu që ka ndodhur? Mbase edhe ka pas, por nuk ka qenë mundësia për t'ju qasur si që është sot.
Kur mund të presim furnizimin e ri të vaksinave të marrë pas? Është në proces tenderimi, nuk është puna që mungojnë vaksinat. Vaksinat ekzistojnë dhe janë të rregullta, më afat të rregullt, dhe janë të mira. Janë nga kompania, ndër kompanitë më të njohura në botë, vaksinat të tilla përdorin të gjitha shtetet. Kur mund t'i premtoni qytetarëve vaksinat të sigurta? Po pra, jo kur mund, po tash u them. Tash u them, vaksinat janë absolutisht në rregull. Dhe s'ka kur farë hamendje në rregullshmërinë e vaksinave. Që rregullimet dhe mosmarrveshjet janë në deklaratën që është ngjitur në kutinë e vaksinave pra. Ose kualiteti i vaksinave nuk vjet në pyetje në asnjë moment. Dhe kjo nuk duhet as pak të ndikojë në vaksinimin e fëmijëve. Të gjithë ato që nuk janë të vaksinuar, duhet të shkojnë të vaksinohen pa kur farë hamendje se vaksinat janë plotësisht në rregull. Ai që ka vënduar deklaratën e gabuar me datë të gabuar, e në mbaj përgjithësi. Zotëri Musa, faleminderit që ishit pjesë e intervistas javore në TVM2. Shpresojmë se herën tjetër do të bisedojmë për tema tjera në interes të opinionit nga fusha e shëndetësisë. Faleminderit edhe ju, jeni të mirëseardhmë. Të dëruar shikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshin, javën e ardhshme.